Ting nga kuzhina në Erit, sot kam vendos me ndo me juve edhe një recet naturale, një recet e cila shërben për largimin e kelbozës. E dina gjithë se prej kelbozës kur kemi shumë edhe në ngacmon edhe kulli, si do mas tash për kurat e ftofta, kurat e dimnit, gjithkon pra në dëgjon që kulli njerëzit edhe kanë kollitje pra. Përbërse që na nevojitën janë një tas me ujtë ngroht, bluar me par, pra jo ujtë nxet, por i ngroht, 2 lukë të gjelës me ufull të mollës, 5%, 2 lukë të gjelës me mjaurt. Shumë i që mendojnë që ufla është shumë e keqe për lukëthin, normal kanë të drejtë, sepse ufla salatës normal nuk bën me pijë dhe të bën dëmë, për lukëthin si do mësë, por ufla e mollës është për ndryshe shumë e shëndechme. Për juve, që keni pra kelbozë edhe nga cmën kulli, si do mos notën, si për të rriturit, ashtu edhe për femijet, është shumë efektive që ja u largon pra kelbozën brenda 10 minutave, e shifni vetë nëse provoni. Për juve që do një mu dëpsu, pra me humpish, vilen po ashtu kjo recet, krejt për bersit janë njejt, një tazë me ujtë ngroht, 2 lukë të gjelës mjollë, 2 lukë të gjelës me ufull të mollës, vetëm që pihet njëherë në ditje në mëngjes në barkun bashkë në desil pra, për juve që keni koll edhe keni kelbos, pihet 3 herë në ditje. Tashtë e morëm 2 lukë të gjelës me ufull të mollës, mandej morëm 2 lukë të gjelës me mjalt edhe hedhem tek ujë ngroft, jo me qenë pra ujë nxehtë sepse ja humbë ditë edhe mjaltë si përzina. Është shumë i mirë edhe ju ndihmon me të vërtet shumë pra për largimin e kelbozës edhe kur largohet kelboza normal që nuk ju merë as kulli, sidomos për natën mas shumë ti pra ja vlen ta provoni sikurse për fëmijët, ashtu edhe për të rriturit. E peni pra 3 herë në ditje nga një tazë kështu me këtë qaj për ndryshë me qujtë shumë të shëndetshëm vete me këta përbërës uj, mjolt edhe ufull të mullës. Kjo ishte receta që desha të ndoj me juve sot, nëse provoni bindën i vetë pra për efektin e mirë. Ju vi përshëndes për zemërsisht, ju falenderoj për çdo pëlqim të recetave të mia. Faleminderit për përkrahin që ma bëni, faleminderit për komentet e bukura. Deri në recetën e radhës, nga kuzhina e Erit ju them, mirupafshim.